Në vitin 2021 diskutohet dhe mendoni që mund të ketë zgjedhje të parakoshme, mendoni që mund të mbani deri në 2021-shin këtë situatë, pushtetesh kaq shumë në duart tuaja. Pushtetin lokal, pushtetin qendror, parlamentin po, u testuat, morët 102 vota në ngritjen e komisionit për shkarkimin e presidentit. Ishte test, le të themi, forcë pavarësisht do të arrini apo jo ta shkarkoni, por i morën 102 vota. Kjo tregon që keni një bollëk pushteti. E kuptova. Mund ta mbani deri në 2021-shin? Pse këto shifra apo kjo mbështetje mos merret për një moment si një mbështetje një pune të bërë mirë, por merret patjetër si diçka që mund të bëhet keq në të ardhmen? Pyetje retorike. Pra do të thotë që ndoshta kemi bërë diçka mirë në një probabilitet të vogël. Diçka kemi bërë sakt me sa duket. Tani, e thash që ne kemi përgjegjësi të dyfisht për qeverisur mirë dhe në pushtetin qendror dhe në atë administrativ, pra në çdo bashki. Patjetër që do bëjmë më të mirën, do kemi mundësi të tregojmë dhe qytetarëve në të gjitha ato bashki ku nuk ka pas qeverisur tradicionalisht Partia Socialiste. Jo, përzihet e parakoshme, po pra, ne do përpiqemi, në radhë të parë duhet të japim shërbime qytetarëve. Tani, problemet e zgjedhjeve parakoshme janë probleme politike. Unë po flas edhe për cilësinë e jetës së qytetarëve. Për mua kjo është e rëndësishme si ligjvënës, edhe si përfaqësuesi një partie politike. Ne jemi këtu të punësuar, paguemi nga taksat e juaja, ju e para dhe gjithë ata që na ndjekin, unë të paktën si ligjvënës, po dhe kryetarët e bashkisë, që të bëjmë punë më të mira dhe mos merrem vetëm me njëri tjetrin. Tani e heqim këtë pjesë. Ne do përpiqemi ndërkohë të bëjmë punë më të mirë. Çfarë mendojmë personalisht për një situatë të tillë? Unë mendoj që Shqipëria duhet të mësojë të kërcejë vallëzimin demokratik. Si tango, 1-2-1-2-4-4-4-4. Në Gjermani, unë isha në Strasburg para dy, ka përmendur dhe kryeministri, po tangoja do 2, po kur ikën partneri, 3 dhe 4, varet. Por partneri ikën dhe jeni vetëm. Nuk e di sa partner është. Jeni të vetëm në pistë pra. E mërzitët partnerin apo partneren, nuk ka rëndësi si e quani. Ta mbaroj. Po se e solla vet tash. Po e solla. Mos ka metaforën time, prit. Po do ta shtjellojmë, po. Dakor, më le ta shtjelloj. Para 2-3 javësh isha në Strasburg dhe në Europës dhe me kolegun tim gjerman që është monitorusi i Shqipërisë nga Këshilli i Europës, po bisedonin dhe çështjen e Gjermanisë, ndër tjera folëm për Shqipërinë dhe tha që në Gjermani nuk ka zgjedhje parakoshme, kemi 70 vjet që nuk kemi dhe mendojmë që është më mirë për demokracinë tonë. Një demokraci e pjekur, kur mendon kështu, imagjino sa e vlefshme është për një demokraci të re të kuptojë që partitë politike duhet mendohen mirë, edhe zgjedhësit duhet mendohen mirë para se të hedhin votën për 4 vite. Dhe jo të hymë kësaj lojës që është një rreth vicioz pa fund që bëhet si një vit Arkimedi, pastaj që gjithmonë do ketë zgjedhje parakoshme çdo 3 vjet, pastaj çdo 2 vjet, pastaj çdo 6 muaj. Unë mendoj që shumë e rëndësishme për një demokraci në princip si Shqipëria dhe çdo demokraci tjetër që ta kuptojnë që 4 vite është mandati. Pastaj le të mendohen mirë dhe partitë politike dhe ato që dalin nga sistemi dhe ato që futen në sistem. Po dhe zgjedhësin tamam, ta mendojnë, është shumë personale vota dhe është investimi një herë në 4 vite. Më lejo ta mbaroj. Shqiptarët bisedojnë për ditë 365 ditë të vitit në për kafe për politikë. Atë një herë në 4 vite, se këtë bisedë kam dhe me miqtë e mi, një herë në 4 vjet, kur ti tamam mund të bësh politikë dhe të hedhësh votën, këta shqiptarë mbase nuk besojnë fare. Dvide kjo pika. Atëre, si fitohet besimi? Nuk besojnë fare, se janë të njëjtët aktorë, si fitohet, çdo 4 vjet zgjedhje. Jo, nuk është e vërtet. Po të njëjtët aktorë, ai parlament vetëm ka ndryshuar karriget, kanë kaluar nga e majta në djathtë, kur janë majorancë dhe opozitë. Të njëjtët aktorë janë edhe që nga 1776 në Amerikë, dy parti janë. Kjo s'do të thotë që lën lojën. Dy parti politike. Në Amerikë kanë me mandat kufizuar presidentët, janë vetëm dy mandate. Presidentët. Ndërsa te ne janë të përjetshëm si kryetarët e partive. Janë të përjetshëm, jo. Si disa deputet që janë skalionet e para. Jo, nuk jam dakord fare me të, po thosha tjetër gjë. Ta mbaroj. Jo, ti lutem, dua ta mbaroj këtë dhe pastaj do vi atje. Po përpiqem ta mbarojmë sipas logjikës. Partitë e mëdha. Kanë ndryshuar totalisht. Partitë e mëdha kanë figura themeltare të cilat do dalin në pension dhe partia do marrë trajtin e tyre. Kush është Partia Socialiste? Unë nuk e di për partitë tjera. Edi Rama në pushtet, ka qenë kryetar bashkie, kryetar partie, tani kryeministër. E njëjta gjë me Sali Berishën. Si të ndërpresim karrierat politike, nuk ka lidhje. Monika Kryemadhi gjithashtu, pra njerëzit nuk merren me partitë tjera, partitë tjera mund të jenë parti familjare. Partia Socialiste nuk është parti familjare. Një sekond.